Të rimarin të vinë nasit. Selimi e devi impër Dragicevic në jetë zonës. Dragicevic që pasimin drejt Selimit, Ilir Selimit drejtojt zonës. Shmangë Jakubi më pas jo goditje gotori. Devi jo në goditje nga këndi. Nezhmedin Selimi. Hysaj, fton Hysën, vetët i vetë për para në sunë Hysa për Valti Aliu, drolloj në kraun tjetë, fton Selimi, që mundësia për dyfishuar Selimi, shmangu në shtarë më pas kjo goditë dhe 2-0, 2-0 Selimi është aji që Qafriq realizohë për para drejtë Selimi dhe rrën krasni që jo sakt. Selimi avanson në zonë. Selimi shmangu dështari. Selimi dhe 3-1 3-1 Nezhmedin Selimi. Duket sigur vendos vullën në këtë sfidë. Shpikës doku Selimi mban topin brenda vijë kufizues se Nezhmedin Selimi në duel me Grabic ai rrinte avitoj mjaft mirë dhe më pas ai krosimi i devi. Shazivari se rada preferon është tjullë me parë Selimi dhe 1-0 Nezhmedin Selimi minuta e 17 shënon duke shblokuar rezultatin 1-0 Laçi. Rezultatin 1-0 Doku Selimi. Selimi është dy për para, Selimi të qojmë. Avancon ka shmangur tre lojtarë, nuk e një shmang të ka. I'm my chip boss man, I got this shit. Dragicevic, Hucaj, provo për realizimin, pasimi për Selimit, qoj për bal, për tjerit dhe qoj në kranë në djath, bile! I mean when I speak, I do as I say, I hustle, I grind, don't get in my way, I'm pimping my hoes, I'm jacking my foes. Hajdu në cita shko Selimi, avancon, e thot zonës, provo një goditit dhe, Kotori, ka fluturue. And I ain't going back to lock up, you're trying to clock a pop up, I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. For nothing, the block they need me, the streets they need me, the club scene nigga, it's mine, believe me, you don't believe me. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook, we hot, when will you niggas burn? Came to get crunk, came to bring life, came to
here for the game and all the pussy that come with it. So full of focus, I'm insisting on keeping it going. The franchise, I exist in the league of my own. Expect attention, I'm familiar with being ignored. The true back, jaded, locking and closing the door. Brick wall in the road, I won't move. The king, I'm like Roy in the ring, I can't lose. Show the face of what compare to man. You wanna walk? Motherfucker, ain't hard to find. I holler back, nigga. Can't be touched. Nothing to prove, stopping us a hot damn you. God in my corner, nigga can't lose. Try and take me out my hot damn shoes. See how quick I drop up and get you bitches to blues. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing, making me to the crime. Not a print, not a hot damn clue. Beating these niggas down is what I came to do. And I ain't playing by a hot damn rule. Shaking you niggas down if you ain't paying your dues. We passing up your block and ooh. My screws are loose. Don't call my hand, cause you gon' make me act a hot damn fool. Dead discussion, you will not win, cause I will not lose.